Nesër pra është dita e pare kur ban Bajramit dhe një kosisht i bie që tjetë edhe dite gjuma. Në opinion, thot një të rishikues që argullojnë fjalë të ndryshme që nuk është mirë dhe gjerat të tila. Si do t'i përgjigjën ju inderuar këti? Êshtë e vërtet se ö, kam dëgju edhe unë është një botkoptim në, në masën e gjërë t'ek populli se si kurse nuk është e mundur që t'i bie dhe thot Bajrami në ditën e gjumat ose nëse ndodh kjo atë është shenjë e keqe apo paragjykojnë do të thotë gjëra të themi se e, e veçanta e, e kësaj është se ekziston një numër i konsiderueshëm i haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat vërtetojnë se Më kështu ka ndodhur edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ekziston një numër i haditheve që vërtetojnë se edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka ndodhur të thotë që ti bie kur ti bie Bajrami mund në ditën e e e thotë ditën e premte. Dhe në kët nuk ka kurfar të keqe, edhe çdo pretendim se ndjell do thot ndonjë të keq apo është një shenjë jo e mirë apo nuk ka mundësi të ndodh këto janë do thot paragjykime edhe bestytni që nuk kanë kurfar kurfar bazë në shariatin islam në një hadith të cilën e shënon Imam Tirmidhiu Ahmedi dhe disa tjer, të tjerë tregohet se Muawija ibn Sufjan një shok i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është pyetur nga një tabin se a, kone, sem, tibie, bajrami, në në gjuma, a ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ti bie bajramin ditën e xumës ai ka thënë po ka ndodhur edhe është përgjigjë, do të thotë me pozitivisht. Gjithashtu janë edhe një numër haditheve tjera. Ndoshta e veçanta e krejtë kësaj do të thotë qëndron në atë se nëse ndodh që dita në ditën e xumës me qenë Bajram, atëre besimtarët të cilët e kanë fal namazin e Bajramit, edhe kanë prezantuar në në hytben, të cilën e mban imami, lirohen me një fjalë lirohen nga falja e namazit të xumas edhe prezantimi në në hutbën e xumas. Ashtu si thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith se e, nëse ndodh që i bie do thot bajramin në ditën e xumë, atëherë mjafton do thot e, që ata njerëz që kanë prezantuar në në bajram u mjafton atyre apo në, e, lirohen nga falja e namazit të xumas. Edhe në vend të faljes së namazit të të gjumas e falë dhe thëtë namazën e drekës. Kjo është do më ona jo dalimi apo e veçanta e, e kësaj ndodhije, dhe thëtë nëse, nëse i bje dhe thëtë bajrami në ditën e gjuma. Nuk ka dhe thëtë ndo ndonje, ndonje qështje tjetër që ka të bëjmë e këtë. Allah e di më së mirë.